Temperaturat e larta të këtyre ditëve kanë kaluar në stagnacion 1200 hektar të mbjella me kultura bujqësore, si misër, perime, ullisht e vreshtari e të tjerë në njësinë administrative Dushk të Bashkisë Lushnje. Mungesa e ujit për të vaditur kulturat bujqësore është një fenomen i hershëm prej 31 vitesh, por më e rëndë është se në 400 hektar, të cilat ujiten me rrjedhje të lirë, mungesa e rrjeshjeve të shiut në këto kushte i çon fermerët në falimentim të plot, pasi marrin vetëm 10% të prodhimit në kushte aktuale. Kanalet vadice nuk funksionojnë në rregull. Edhe jo si shtet, vetëm si shtet, por edhe vetë si ne, si individ, të mbyllura të gjithë. Nuk kam po pastrime, mos t'i vihet vetëm faji shtetit. Jemi edhe ne si fermerë në radhë të parë fajtor, po edhe uji këtu nuk vjen. Edhe uji që vjen nga thana, në dush deri në dush vjen shumë i pak. Vetëm me ngritje, me pompë. Çdo gjë këtu që ne kam, nuk bën zemra të mirë shasi sen. I kam bërë gjitha shpenzimet, 8.000 lekë kile farë, me kultivime, me punime, me prashitje, këtu kam arru çdo gjë, s'ka as i lloj vaditje, as i lloj ashtu. Gjithë dimër mytemi, se s'ka kanal, gjithë behari s'kemi pikujti. Kemi mërdhif, edhe ne pensionistat, edhe ne do hekim dorë nga këtë punë. Se kalamajt po na lanë, se na i përzonë. Nuk vjen ujë se kjo që në 10-ën e tutje këtu tërbufin mbytesh me thanën, me lumin, me kanalin. Jam ba prizat rrugës i këthejni kanë shpërthyr, as do ketë edhe liqeni, dun kohën e vetë a hapin të mbyllin ato, se janë sektore ndarë këto gjerat. Nuk eksiston asë gjë këtu. Tu ka 35 vjetë pa pikën e ujit, dhe misri dhe gruri, deri në 2 kujtal e gjysë për dëlym. Është skandal fare. T'japi misrit 3 kujtal për dëlym, tu në tërbuf, që duhet, maksimumi duhet 11, 12, deri në 15. Uji thanës ka vajt deri në qerm, kanali kryesor pastrohet çdo vit dhe uji nuk vjen. Jo ka bllokime, jo ka qarje, jo ka rrjedhje, se qa është nuk e di. Qa të themu, mjellim, kotë që mjellim. Nuk marrin prodhim, mjellje pa vaditje, pa ujë. Bordi i kullimit në Lushnje, interesimi ton për këtë situatë disa vjeçare që rëndon mbi fermerët, e justifikon me faktin se rezervat ujore janë në rezervuarin e thanës, por mungon në rrjeti kanaleve ujitse. Kryetari njësisë administrative Dushk, zoti Afrim Dedej, shprehet se ky fenomen ka vite që njihet ku mungon infrastruktura e vaditjes. Njësia administrative Dushk dhe mëtej Bashkia e Lushnje kanë të pamundur me fondet e veta të rikonstruktojnë tërësisht rrjetin e kanaleve ujitse. Mëtej zoti Dedej pohon se ekziston një projekt për rehabilitimin e kanaleve që do të financohet nga Banka Qendrore, i cili do të jetë zgjidhja e vetme për 1200 hektar tokë bujqësore në njësinë administrative Dushk dhe deri në zbatimin e tij, situata do të jetë e njëjtë. Tani shqetësimi atyre fermerëve është një shqetësim shumë i drejtë. Është një shqetësim realist që vërtet në këtë lloj temperaturash që jemi sot edhe nuk ka ujë për të vaditur. Ky lloj problemi ka afërsisht 30 vjet që njësia Dushk për 1200 hektarësh që kanë nën ujë nuk vaditet. Nuk vaditen sepse ujti nuk vjen. Dhe arsye që nuk vjen ujti janë V4 që edhe është pastruar këtë vit, por sasia dhe prurjet e ujit nuk mund të përcjellin deri në Dushk apo në Zham. E dyta, sistemi i vaditjes në parcelat po thuaj se ka degraduar krejtësisht dhe nuk funksionon. Pra lind detyrimisht nevoja që ashtu siç janë investuar nga banka botërore, nga projekte bankës botërore, në 2 lotat që janë pjesën e MZQ-s, ashtu pritet dhe kërkohet që edhe të investohet edhe në njësinë Dushk për problemin e vaditjes. Ndjenjen time, ashtu siç e theksova edhe në fillim, është një problem që është domosdoshëm. Por me sa di, është një projekt i bankës botërore që flitet që nga shtatori do të funksionojë apo do të realizohet. Jemi në pritje të atij projektit që të zgjidhet një herë e mirë ky problemi.